e pranë vetës kam kënaqësinë të kem drejtoreshën ekzekutive të kësaj organizate zonjën Sebahate Hajdini Beqiri. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi juve, mirëmëngjesi atje në studion e Koavizionit dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit e Koavizionit. Sebahate, ky vet le të themi se filloi mjaft mirë. Është që përmenda ka qenë shumë e madhe, apo na tregoni pak hera asatër që po bëhet kjo lloj fushate dhe që shkoi gjithçka. Në kuadër të shënimit të ditës botërore të sindromës Down, ne që nga viti 2007, do të thotë kur është themeluar shoqata Down Syndrom Kosova, ne çdo vit organizojmë fushata të ndryshme, të cilat kanë për qëllim sensibilizimin e shoqërisë kosovare mbi nevojat e komunitetit me sindromën Down, po edhe mbi potencialin e komunitetit. Tash 3 vite fushatës tonë është bashkangjitur një aktivitet, një kartolin për ty, aktivitet i cili ka për qëllim mbledhjen e fondeve për të mbështetur shërbime terapeutike që ne ofrojmë tashmë brenda 5 qendrave, sepse në këtë vit ne kemi hapur edhe qendrën tonë të 5 në komunën e Gjilanit. Ky është viti i tretë dhe këtë vit ne kemi arritur të mbledhim një shumë më të madhe se sa 2 vitet paraprake dhe në këtë rast kisha dashur të falenderoj secilin fëmijë, nxënës, prind, mësimdhënës, të cilët kanë mbështetur një aktiviteti, një kartolin për ty. Ky aktivitet përveç që kontribon në qëndrueshmërinë e shërbimeve tona, sepse shërbimet që ne ofrojmë ka një kosto të madhe financiare dhe për ne është mjaft sfiduese qëndrueshmëria e shërbimeve, duke pasur parasysh edhe numrin e anëtarëve të cilët janë përfitues direkt të shërbimeve tona, përfshirë dhe aktivitete tjera në kuadër të cilave shoqata mundohet të mbështet kërkesat e çdo individi me sindromën Down. Përveç mbledhjes të fondeve, po e mendoj që ky aktivitet ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm edhe në ngritjen e vetdijes të fëmijëve, të nxënësve. Mu më vjen mirë që ne po edukojmë gjeneratat e reja sa i përket diversitetit, ne po edukojmë fëmijët që jo të gjithë fëmijët janë njësoj dhe duhet pranuar diversitetin, sepse duke pranuar dhe respektuar diversitetin ne ndërtojmë të ardhmen. Gjithashtu ne po edukojmë edhe prindrit e personave me sindromën Down. Unë jam djerë jashtëzakonisht mirë kur kam pa një mobilizim të prindërve sa i përket punimit të kartolinave, sepse është dashur të bëhet një punë mjaft e madhe. Ne kemi arritur të punojmë rreth 60.000 kartolina vetëm për një muaj dhe gjitha këto kartolina janë punimdore. Përveç prindërve të personave me sindromën Down, pjesë e punëtorive sa i përket punimit të kartolinave kanë qenë edhe vetë personat me sindromën Down, tashmë siç dihet që këto kartolina janë produkt i punës të personave me sindromën Down, stafi i shoqatës Down Syndrom Kosova dhe vullnetarët, të cilëve ju jemi shumë falenderues dhe mirënjohës për kontributin që japin në DSK gjatë këtyre viteve. Ky aktivitet ka gjetur një mbështetje të fuqishme nga Ministria e Arsimit, sepse ne kemi kërkuar leje edhe bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit që të na jepet e drejta të kontaktojmë me shkolla dhe ky është viti i tretë që Ministria e Arsimit mbështet aktivitetin Një kartolin për ty. Është mbështetur financiarisht nga BPB-ja, do të thotë materiali për mbledhjen e kartolinave na ka mbështet BPB-ja, si dhe për shpërndarjen e kartolinave, sepse nuk ka qenë edhe e lehtë menaxhohet si aktivitet, se kemi hyrë në 20 komuna të Republikës së Kosovës, na ka mbështetur posta Mikmik dhe ne kemi arritur që çdo porosi të dërgojmë me kohë, do thotë porosi që janë bërë nga shkollat, nga kopshtet, nga qerdhet. Pjesë e këtij aktiviteti nuk kanë qenë vetëm institucionet edukative arsimore publike, po edhe ato private. Po dua të ndaj me shikuesit e juaj që përveç kartolinave që ne kemi shit, ka pas edhe iniciativa nga këto institucionet. Fëmijët kanë organizuar aktivitete të ndryshme, duke përgatitur ushqim, duke shitur ushqimin brenda shkollave apo kopshteve dhe këto të hyra financiare janë destinuar në shoqatën Down Syndrom Kosova, ku ne me datën 31 mars kemi përmbyll këtë aktivitet dhe kemi dalur me njoftimin publik se sa është vlera e fondeve që janë mbledh gjatë këtij aktiviteti, sepse një ndër arsyet ta them që
po e them pa modestin këtë rast që shoqata Down Syndrome Kosova në çdo iniciativë që ndërmerr gjen një mbështetje të fuqishme nga qytetarët e vendit, është edhe transparenca. Në çdo fond të cilën e pranojmë donacion, e ndajmë me publikun, sepse ky fond për neve është mjaft i rëndësishëm, secili person ta them ka kontribuar me 1 euro, mirë po kjo vlera 1 euro ka mjaft një rëndësi shumë të madhe për neve. Zonja Sebahate, ju e ceke që për 1 muaj keni arritur me i mbledh ose me i punu 60.000 kartolina, po na tregoni pak që shkoj ky proces, a ke stresues apo shkojshin punë mirë ashtu? Jemi mobilizuar, unë e potencova dhe më herët, më kalon shumë përshtypje dhe mobilizimi i prindërve, përveç që kartolinat janë punuar brenda punëtorive të shoqatës në 4 qendra, sepse qendra 5 në Gjilan është hapë në janar dhe ende jemi duke formuar atje ta them shërbimet. Atje kemi filluar me shërbime terapeutike mbështetëse për fëmijët edhe për të rritë dhe për të rriturit, mirë, po për programet ende jemi në proces, ta them, për punëtorit më saksisht. Kemi pasur raste kur edhe prindrit kanë marrë kartolinat në shtëpi, kanë punuar në shtëpitë e tyre bashkë me fëmijët e tyre dhe në vazhdimsi ne kemi edhe grupet e prindve në platforma të ndryshme, vazhdimsi kanë ndarë fotografi gjatë procesit të punës. Më të vërtet ka qenë një ndjenjë mjaft e mirë kur ke pa edhe një mobilizim kaq të madh të komunitetit. Pse mendoni ju e cekët vetë që kjo fushat po mbahet është hera e tretë, që po mbahet dhe është hera e parë që është arritur të mlidhet një shumë kaq e madhe parash ky vetëdijsimi i njerëzve, pse mendoni se është rrit tashmë? Po e mendoj që vetëdijsimi i njerëzve është arrit fal punës që bën shoqata Down Syndrome Kosova. Nëse bëjmë një krahasim me vitet paraprake, ose më mirë ta marr vitin 2007, kur jemi themeluar dhe tash në këtë periudhë ku jemi, do të thotë në vitin 2023, e shohim që kemi bërë një kthesë shumë të madhe në shoqërinë kosovare, sa i përket edhe ngritjes të nivelit të vetdijes, jo vetëm të qytetarëve në përgjithësi. Unë ndihem jashtëzakonisht e lumtur që kemi arritë të ngrisim nivelin e vetdijes edhe tek prindrit. Para sa viteve ne kemi pasur ta them një situatë më ndryshe ku dhe prindrit kanë hezituar të paraqiten apo të paraqisin fëmijën që kanë me sindromin Down. Tash kemi krejt një situatë tjetër dhe çka është shumë e rëndësishme që prindrit e din rëndësinë e shërbimeve terapeutike mbështetëse për personat me sindromin Down. Sepse këto shërbime të cilat ne i ofrojmë janë shërbime të cilat luajnë një rol mjaft të rëndësishëm në zhvillimin e potencialit të një individi me sindromin Down dhe pa bashkëpunimin apo ta them pa ngritjen e nivelit të vetdijes të prindit, që prindit duhet ta di sakt se sa është i rëndësishëm ky shërbim dhe ato rekomandime që merr nga terapistët duhet ti zbatoj edhe në shtëpi. Suksesi jon do të ishte shumë i vështirë, do po ndihem shumë mirë që prindrit e kanë, do të thotë, janë shumë të vetëdijshëm se çka do të thotë një shërbim terapeutik për një individ apo për një fëmijë me sindromin Down. Plus në çdo shërbim që ofrojmë pa pagesë brenda 5 qendrave tona dhe kjo është arsyeja që ne në periudha të caktuara organizojmë aktivitete për me ngrit fonde për shërbime terapeutike, sepse projektet të cilat janë të destinuar për mbështetjen e shërbimeve terapeutike janë projekte me një periudhë të caktuar. Dhe në momentin kur përfundon projekti, ne duhet të gjejmë alternativa tjera që mos i ndërpresim shërbimet. Mu vjen mirë që deri më tani nuk kemi pasur një periudhë kur ne është dashur të ndërpresim shërbimet, edhe pse kemi qenë mjaft të rrezikuar, sidomos gjatë periudhës së pandemisë, mirë po kemi arritur të mbijetojmë dhe kemi arritur që fëmijëve, të rive dhe të rriturve me sindromin Down të ju jemi pranë me shërbime terapeutike mbështetëse. Unë e ceka qysh në fillim të intervistës se besoj që po
konsideroni një fillim të vitit mjaft mbar, po pjesa tjetër e vitit çka e pret organizatën tuaj? Unë e thash edhe më herët edhe pse janë bërë ndryshime pozitive në raport me mirëqenjen jo vetëm të komunitetit me sindromin Down, por në përgjithësi të personave me aftësi të kufizuar në Republikën e Kosovës. Nevojat e qytetarëve me aftësi të kufizuar ende vazhdojnë të mbesin të mëdha. Edhe vetë fakti që shërbimet terapeutike nuk janë të siguruara në nivel institucional flet për situatën në të cilën jemi. Ne po ofrojmë shërbime brenda këtyre 5 qendrave, mirë, por ne duam edhe në vazhdimsi kemi qenë shumë real në raport me publikun, në ato regione ku nuk kemi qendra të thotë personat me sindromin Down e kanë shumë vështirë marrjen e një shërbimi. Ne kemi raste edhe kur personat me sindromin Down marrin një shërbim qoftë në ordinanca private apo në ndonjë institucion tjetër, mirë, po kjo situatë nuk bën që të ndihemi askush prej neve mirë, sepse sidomos në vendet rurale ne kemi persona me sindromin Down që e kanë të pamundur marrjen e shërbimit për arsye të ndryshme, qoftë edhe për arsye financiare. Personat me sindromin Down në bazë të ligjit mbështeten vetëm 100 euro në muaj dhe ne gjatë punës tonë ditore shohim që për një familje është edhe problem do thotë mbuloj shpenzimet e transportit që fëmiu ta sjell në shërbime terapeutike. Në anën tjetër ne kemi raste, për shembull në qendrën Prishtinë, kemi rast që prej Pejës vjen fëmiu 3 herë në javë dhe merr shërbim në qendrën në Prishtinë. Përderisa kemi një situatë të tillë, kjo tregon më së miri që duhet punuar fort, sidomos institucionet publike përgjithëse duhet i kushtuar një vëmendje shumë të madhe trajtimit dhe realizimit të drejtave të personave me sindromin Down. Zonja Sebahate, unë ju falenderoj shumë për kohën dhe ju dëshiroj shumë suksese si në këtë vit, po edhe në krejt vitet që të vinë, dhe të shpresojmë që dikur edhe kam urrit vetëdijsimi 100%, po themi ashtu për fëmijët me sindromin Down, për personat faktikisht me sindromin Down, dhe përsëri edhe një herë ju dëshiroj shumë suksese. Faleminderit juve, faleminderit Koha Vizionit që gjithmonë përcjellni dhe promovoni aktivitetet tona dhe unë në vazhdimsi e potencoj që pjesë e suksesit ton janë edhe mediat në Kosovë që në vazhdimsi kanë mbuluar dhe kanë promovuar aktivitetet tona. Shumë faleminderit edhe juve.